Sot po thojnë s'kome. Sot s'kome nuk ka, ka zot një llok, s'kome nuk ka. Përpara i kemi harnu teshat, pantollet, sot pi blejnë të shkyme ma shtrejt. Po, edhe jena shku më po nga të bullit, kena maru, i kanë maru gratë me vëngji, me pastërma kemi pre dhe kena maru me këto, kemi jetu s'kena pas. Do kundra i thoshin kundra të vatës të lastekit, ma të ne i dolin, edhe tek në ato na vike pak t'ju përmirësu gjendja. Dytën luftë o konë shkatru sa dush. Shkatru. Po tash në këtë që këtë luftë kanë shkatru ma shumë, edhe ma shumë kanë vra gra e smua që e dini edhe ju, nështë pinini, se nështë s'jeni konën, po pinini lajmet, sa kanë bo, sa se bon, kur farë feje se bon hiq, sa kanë bo këta. Kur farë feje se bon. Edhe sot, apete, bojnë dallavera. Edhe më këtyrë mi pru shtri në Kosovë. Derisa fëmijërinë e kaloi, Muharremi kur bëri 20 vjet, u martua. Ai tregon historinë e tij se si erdhi deri tek martesa. Martesa se ka gjetë baba, ku di me nona e, edhe tezja, daja, ku di une. Për rastin tënd, për shembull? Rastin tem janë shku mësit, kanë thonë, shku, shtoj, thonë, në mësit, edhe janë shku, kanë marrë do në Hogosht, edhe... Se, Sa vjeçari kon kur i martu? 20 vjetë. E që ti o 40 që që ti po, dhe ti ko pas 20 vjetë. Po. Edhe... E tash, apo menon që është, nuk është mirë që në ditë sotit po shtyhet martesa, nuk po martohen të rinjtë? Jo, mendja e më është që nuk o mirë. Pse? O rebi, puna e sabajt është ma e bereqetli dhe ma e vlefshme. Puna mas dreke, punë bëhet, po se di unë sa ca bon, se ju jeni të ri, edhe i keni për të kryu atë punë e përdore, mendimi një është jo mirë. O rebi, përpara ka pa ja baba, ja nona, ja motra, ja tezja ka pa, a bon kjo me qëto a bon, bon, zbon, zbon. Sot, s'ka dina xhamia, s'ka mund me vlerësua xhamia, ajo jetë është, se disa ki jetin. Po, me marrëveshjet nonës, familjes është ma mirë shumë, shumë. Mërëm, që ashtu mendimi jem është. Po, ardhe ka pru dorën, edhe o qitë dora, kam thirën me dhe miqe, kojshie, ku di unë ka bo një zjafet, edhe darsma ka zgatë, o qitë kolaçi, ku di unë, një javë gati ka zgatë, ka hungër fëmija, ka hungër plaka, ka hungër plaka, e kam bo një vërët sot, shkon 2 orë, 3.